Ish lideri i Partisë Demokratike Sali Berisha parlamentoi se do të kthejë sovranitetin e partisë së tij dhe duke se aksioni ka filluar. Përmes një postimi në rrjetet sociale Berisha bëri me dije se këtë të njëjtë do të nisë edhe zyrtarisht rrugtimi i ri. Ja shfaqëruan ndër të tjera Sali Berisha. Të dashur miq, ditën e njëjtë më datën 16 shtator ora 18 ne nisim ciklin e foltores për një parti demokratike më të bashkuar dhe më të fortë dhe më të hapur. Foltoria do të jetë një bashkëbisedim me demokratë dhe demokrate që nis në Tiranë dhe do të udhëtojnë në mbar vendin. Jeni të mirëpritur rreth Partia Demokratike. Shkruan ndër të tjera Sali Berisha. Kujtojmë që Berisha është një nga bashkëthemëluesit e parë të Partisë Demokratike dhe drejtuesi i saj historik. Pas humbjes së zgjedhjeve në vitin 2013, ai dha dreqen nga drejtimi i partisë, ashtu si statuti e parashikon dhe u zëvendësua nga Lulzim Basha. Tashmë në presionin amerikanëve, Basha vendosi të përjashtojë përkohësisht Berishën nga grupi parlamentar i partisë së tij. E ndërsa këtë fakt, Berisha nuk e ka pranuar dhe është prerur se Lulzim Basha është blerë nga kreu qeverisë dhe do të bëjë çdo mundet për të rikthyer Partinë Demokratike.